Shpopullimi është kthyer në një fenshë të Suez kohët e fundit, edhe pse peshqet më të madhe të largimit të popullsisë po e bëjnë kryesisht fshatrat e thellë, braktisin po e ndjejnë edhe qytetet. Në Gramsh çdo ditë ikin familje, kjo për shkak të mosofrimit të shërbimeve dhe mungesën e një vendi pune. Uf, ka ikur. Unë vetëm i qumë kam, e tutë, kam ikur gjithë jashtë. Palati gjashtë hyrje, gjashtë veta jemi ne. Dy katë parë jam unë, dy katë dytë dhe dy katë tretë. Ka ngellu palatët me 3-4 familje. Na 12 jemi ne, a 4 familje. E që ka punë shumë? Pa punë që i, s'ka punë. Dërmarë dhe më bëllë gjithë. Ka punë. Banorët pohojnë se shumica e të rinjve zgjedhin të largohen për shkak të papunësisë. Por dhe ata që kanë mbetur mosha e tretë, thonë se shumë shpejt do të largohen dhe ata. Kanë hikur edhe ikin. Tu kanë gjelur ja si puna ime një pensionist, edhe së të shokë dhe miska. Punë s'ka e gjenë, jo. Ata shpatën legi, në Tiranë, Durrës, ka varu fshati, fshatin gjeni, fshat. Asë shkollë, asë gjë për gjë e iqë. Fshatrat e Gramshit mbetën një nga më të prekurit nga fenomeni shpopullimit, ku si pas statistikave të nxjerra nga censi i vitit 2023, në qytetin e Gramshit jetojnë 16.533 banor, një rënje konsiderueshme me 7.698 banor, duke filluar që nga censi i vitit 2011.